Pas kësaj ai do shumë arkitekturën, është shumë i pasionuar edhe pas sportit, po për gjithçka do të flasim në studio. Ti nuk din me kësy me këtë konga, a ta kam bu me hile, ta kanë shu një kong tjetër, hepse pullesh në vendin të modjel. A po do në ti mu me intervistua? Po, da. A po, okej, hajtë, intervistom edhe prea të, a ke planifiku na i pytja? Po. Hajtë, cila është pytja jote për mu? Për ty është e qysh kjo rrugë është shumë e rëndësishme. Cila, kush është e rëndësishme? Kjo rrugë. Rroga? Po. Rroga jama? Po. Ashtë e rëndësishme. Po, duke marë parasysh që pa para është vështirë me jetu, siguresht që rroga është e rëndësishme. Dhe puna të cilë na e bëjmë, siguresht që është e rëndësishme me u shpërbly. Po. A? Dje të falendroj shumë që ke ardhë në studio, është knasi e madhe që po takohemi sot. Dje, ke qenë në vëmendjen e të gjithë dhe realisht, më bëri përshtypje që ishe në fëmiju më i kërkuar në rjetin social TikTok për mënyrën se si e ke lidhë kolaren. E thash më erët krevatën, tha jo, kolare duhet me i thonë. Tregom, kur ke mësu ti me lidhë kolaren? Unë kolaren jam mësu duke e shiku në YouTube 3, apo 4 herë. Vetëm për 4 herë? Do të të ka që shpejt e ke mësu? Po, se une shumë i bëjsha, i ushtrejsha shumë ato. I never get up. Su dërzu kur, do me thonë, djeli? Edhe jam mësu ashtu ashtu. Po pse kureshtja për me mësu me lidhë kolaren? Aha, sepse mua pëlqen shumë Michael Jacksoni dhe dikush më ka thirr me këty, dhe une pa kolare nuk desha me këty. Jo, desha me këty, po diqysh nuk... Ju ka përshtate dhe stili, duke qenë se dhe Michael Jacksoni e kam bëjt gjithmonë kolaren. Po de, edhe une jam munu me lidhë edhe këmë bo. A mbetin do njëherë keqë që pasaj the, une duhet me umësu pa tjetër, sepse nuk du mo me mbet në mshirën e dikuj tjetër me mdihmu. Po di se une kure kompyt nonën dhe babin adene, ata janë munu me kejtë mundësine të mve, po s'kanë dit edhe pasaj e kumbu vetë. Si për shembol, pasaj kur i vynë babit me shkute një fest, aj nuk din, one vetëm ja baj atina edhe janë i spështë. Po, aj thire pasaj mamin dhe babi me thonë, hajde ullun i këtu, unë ju mësoj tash se si lidhet kolarja. Po. Apo po ja u kryen të shërbime të arë që po ka nevoj? Po ja u kryen. Do të thësë ka nevoj më mësuhet, se tash e ka ndjeli në shtëpe që den. Por, djel, une pashë se shumë njerëz, si kurse mami dhe babi, nuk din me lidhë kolaren. Më preja saj që e pash në TikTok, ka një numër të madhë të personave që e kanë rrujt vedon të ande, sepse mënyra që shë shpjegën të është shumë e qartë. Po da? Cilat kanë qenë dështa komentet matë shpeshta që i ke marë qysh prej dia, që ti ka të regu mami, sigurisht. Qka kanë thonë njerëzit kur të kanë po? Njone që i ka ardhë i nate, që disa njerëzë më ka thonë bravo, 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 i ka thonë nanës, mësja bërë ravsh djallit, vetëm se ata me fitu ma shumë pare. O, mëre djela, e din sa gojë të liga ka, edhe ne nuk duhet me umarë heq me këta persona, dhe të thëtë. Absolutisht në asë një formë. Ti je shumë i talentum edhe në valzim. Që mosh ke mësu me valzu? Je mësu me valzu. Po, oni jam mësu duke që e kumdojshtë ata shumë që shkërëcen, e së më isha pak të edhe si jaj, edhe jam unu, edhe e kumbu. Po, pse Michael Jacksoni, sepse realisht generata jote pak dim për Michael Jacksonin. Pse t'ka pëlqy Michael Jacksoni? Sepse mi ka pëlqy lëvizjet e ti, kënga e ti, edhe dukja ti, edhe për që ata akum pas që më mdukë si jaj e me i bukejt sene si jaj. Po në fakt nuk është let heq me umësu me valzu si Michael Jacksoni. Sa ko t'ka marë ty për me umësu me valzu? Më ka marë... Më duket... Më duket 6 apo 5 dit.
si jam sigur që mirë. E praktikon shpesh tash? E praktikon vazimin shpesh? Po. E praktikon vetëm këto stilet e Michael Jacksonit, apo i pëlqen edhe vazimet të tjera? Edhe vazimet të tjera. Po kështu që kërcime ma shumë të që më pëlqen është Michael Jacksoni. Në ndërku, është shumë e rëndësishme edhe dukja kur ti valzën? Është rëndësishme mënyra se si vishesh? Po, se do me thonë që unë jam dukësi si aj. Se ajo ta kalzën dukjen. Ata në regjina bën me hile dhe nuk e transmitun kongën që ti din me valzu përshka këtë të drejtave të autorit. Copyrighti, na dënën nëse ne e transmitojmë atë kongë, pa mundësh pa muzikë me në mësu disa hapa, ose mënyrën se qësh jem suti me valzu si Michael Jacksoni, sepse duhet kjetë edhe shumë fëmi tjerë që po nashohen në këto momente. Po, është shumë, onë e kam të komplikume, mi ja u kalzu se qësh jam pësu e i kumbue. Po ndështëta cila të shdukë ndështëta lëvizja ma e vështirë, sepse po e transmitojmë originalin, a dëshirën me valzu pak. Hajde po të shohim e knasi shumë madhe. Që ti ki jam të ojë është që më pëlqan shumë. Wow! Hajde regjial, shona muzikën të shohim pak djelin duke valzu, a dëshirën me marë sheshirin? Kolaren? Po veç, a e kini marë atë kongën qysh? Saktën! Këto herë nuk kena me të mashtru. Lëshone muzikën. A jena okej me këto? Jo. Na vjen keq, djeli na refuzën. Po më vjen shumë keq. U dash kongën originale, a? Po se me ata nuk di shumë mirë. Me gjithat, a mundësht tash me u këthy prap të kolari? A mundësht me në mësu edhe në studio se qysh duhet me e lidhë kolare? Në një kohë ma mëti, kur kam qenë në gjimnazë, dhe unë kam ditë, po kam haru realisht. Njitë edhe në naime. Edhe ajo ka ditë, a? Po tash nuk dënë. E, a mundësht me në mësu, me në tregu, po a qartë sa në ke tregu në TikTok? Po. Ditë është pak edhe ma mirë, më duket. Hajde të shohem. Ndaleni muzikën, sepse djeli po nësë qarën. Këtë e qëtë sa më nalë dhe këtë sa më pushtë. Këtë e mërë mas parë e qëtë këtë dhe këtë të dytën e qëtë. Tash këtë e marë dhe e mërë këtë e qëtë si tuja që shi gjithët. Tash këtë e këtë në anën tjetër. E qëtë këtë anash e lidhë. E mërë edhe qëtë këto ma prosh me qenë. Mërë djelë është për të befasu fakti që ti pa pasqyrë fare e lidhë kolaren ka gjbukur. Palin të irit. Dhe thash, duhet këtë mërë të ngu shumë, që me odohë shumë bukur. Tash këto i bon dy fesh. Pak zgjatë. Zgjatë si procedura, po sigurisht të herë që do mu duk bukur, zgjatë si procedur. Po. Po që për me qeni sakt, duhet të presim ne pak deri në rezultatin final. Bravo, djel, duket shumë bukur realisht, për ty kolarja të pëlqen vetëm kur valzën me këngët e Michael Jacksonit, apo të pëlqen kështu edhe në përdiqëmëri që nështë ta kur të rritësh, kishe dashme e praktiku. Të pëlqen gjithë? Shumë. E javë njerë, ullo. Pos kolares, pos valzimit, unë kam dëgju shumë që ty të pëlqen edhe arkitektura. Në ndërkohë, duke qenë si ti e rritur duke pasur mamin grimere super të famshme, cila ka qenë gjithmonë në vëmendjen e të gjithve, kisha pas mendu që ndoshta mundet me të pëlqyje dhe grimi, ose më sakte dhe piktura, pse jo? Grimi mu së më pëlqenë së është për vajza. Për atë arsye nuk pëlqenë, a? Po. Në ndërkohë, arkitektura pse të pëlqenë? Sepse
kur të rritësh, nëse të pytë fëmija jotë qysh ngjyrosët apo qysh vizatuot kjo, s'po di, pasaj unë e indimaj. Por dëshiron që t'jesh arkitekt në të ardhmen? Shumë. Bëj edhe ndërtesa. Po qenë më shumë dizajni i brendshëm, apo të gjitha të tjerat? Po. Të gjitha. Qka tërhek më shumë tek arkitektura? Nuk e di. E kumë haru. Por, derisa ti ishe ndërtimet të ndryshme, atë bojnë shpesh për shtypje? Pu, se më pëlqejnë shumë, di që shkam qef atë ndërtis, ose atë hotel, ose atë shtëpi, që e kumë bu, ose e kumë baru, më pëlqejnë ajo me qene imja. Po, tash, prej krejt ndërtisave që ne i shohim kryesisht në krye qytet, a është ndo njëra që të pëlqejnë pak ma shumë? Kushtë cila ndërtis pëlqenë mësë shumë ti? Mësë shumë ti më pëlqenë të logia, se di saktikisht që shëka embrem, po më doket të rruga B është një shumë e bukur e më pëlqenë ajo me qenë. Po qka kishë ndryshu, qka duket shumë keq e realizume dhe që kishë ndryshu urgent? Si një arkitektën? Po, banesat, kur janë këtët më dhoja, e adhe në atje mas poshte, e kisha ngjyros me të bardhë, kënej veç kënej anash. Edhe pas taj më kish pëlqy shumë. Do të kishe intervenu kryesisht në dukje në jashtë, në? Po. Por duke qenë se jetë 8 vjeqë, po du me ditë cila lëndë është e preferuar për ty, ke shumë shokë edhe shoqër në shkollë? Që e kam pëlqy atë lënda? Kur ku më këtësy, atë janë klasi Michael Jacksone, kur e ku më kry, Kate, a asë pa i thomë susëtja, ka thonë, good job, duar të rëkitje. Pune mirë dhe kanë duar të rëkitje. Por përveç valzimit, ndo një lënd tjetër në shkollë? Matematika duhet sepse ka të bëjmë arkitekturën djelë. Po, se arkitekteve i duhet shumë vizorja, edhe duhet me ditë sa duhet që kjo shpime qene gotë. Sepse për ndryshe, mas 5 vjetëve në nërzojnë muret. Po, den, edhe bëtë keqë. Djel, unë u knaqa shumë me ty, të falendroj shumë që ke qenë në studio dhe unë përshpresoj shumë që në të ardhmen të të kemë këtu si një arkitekt shumë i sukses shumë. Falenderit shumë edhe njerë. Po, amë për marketing, këthejemi shumë shpejtë.